Po, pas vitit 2000 janë një dekadë e bumit dhe shpërthimit të rrjeteve sociale dhe portaleve elektronike, dhe mendoj pas 10 vjetësh në një Shqipëri të varfër, në një Shqipëri të mjeruar, për shqiptarët informacioni online dhe rrjetet sociale janë edhe bukë edhe gjellë. Me pak fjalë, shqiptarët të cilët në një vend të izoluar kanë mundësinë që nëpërmjet rrjeteve sociale apo portaleve online të marrin më shumë informacion dhe të jetojnë në një botë më të hapur. Shqiptarëve i është afruar bota më shumë dhe çdo lloj informacioni ka bërë që të kenë një mendje më të hapur dhe të kenë informacionin më të shpejtë. Ajo çfarë shqetëson sot qeverinë është sepse gjitha investim në shumë televizione apo gazeta të shkruari po i shkon dëm, sepse mbi 80% e shqiptarëve i marrin informacionet online. Por ajo çfarë unë dëgjova nga kryeministri, i paraprin një vigjilje që mund të shkohet në një çmenduri tjetër. Nuk është çudi që të ndodhë si në Kinë, që të mbyllet Facebooku apo Instagrami dhe të hapen rrjetet sociale shqiptare. Dhe do të dalë pak për te terminologjisë që folën 5 profesionistët në panelin tuaj, sepse publiku që na ndjek nuk ecën vetëm me konceptet gazetareske dhe duhet të kuptoj që në përmjet këti ligji nuk përfshien rrjetet sociale. Rrjetet sociale bën atë që nëse para 10 vjetësh kishim vetëm 10 politikanë që merreshin me politik, me hapjen e rrjeteve sociale dhe portaleve elektronike, kemi e 10 milion shqiptarë që merren me politik. Pra, rrjeti social u kthye në një karaoke politike ku ju dha mundësia çdo kush të shpalosi mendimin e tij. Por të vim tek thelbi i çështjes. A duhet një ligj? Po. Duhet një ligj për rregullimin e platformave elektronike. A rregullon ky ligj? 100% jo. Sepse ky ligj në thelbin e vet nuk është një ligj i cili miraton rregulla të reja, norma të reja të shkruar për t'u përshtatur një fenomeni të ri i cili ka lidhur në Shqipëri dhe në gjithë botën globale. Çfarë ndodh? Kemi një shtesë në ligjin përkatës. Kemi një arnim dhe disa dispozita represive. Represive ku, si pas qeverisë, nuk bëjnë gjë tjetër, vetë se mendojnë se do të ndalin shpipjen. Nga një informacion para prak që kam eni, nga një nga organizatat të cilat është me zyrë në Gjermani dhe monitoron rrjetet sociale në Shqipëri. 80% e informacionit që merret nga publiku, merret nga rrjetet sociale dhe jo nga portale. Madje dhe audiencën në vetë portalet e rrisin nga rrjetet sociale. Ti mendon që kryeministri nuk e di këtë? Po gabon. Sigurisht e di dhe prandaj po them që do i parapri një ligji tjetër dhe për kufizimin e rrjeteve sociale. Këtë jam duke të thënë. Por çfarë ndodh? Çfarë? Tani një pyetje, më fal, çfarë ju se je dhe jurist. Unë dua të di, a mundet qeveria të kontrolloj median dhe a ndodh kjo nëpërmjet këtij ligji së pari? Dhe së dyti, a merr ama nga ligjit që ke lexuar ti si jurist je kompetencat e gjykatës? Po apo jo? A bëhet një gjykatë për median? Ligji është antikushtetues dhe kundërshtim me normat e Konventës Europiane të Drejtave Njeriut dhe në mënyrë absolute do të shfuqizohet nga gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut dhe nga gjykata e Strasburgut. Se? Madje duke marrë edhe si duke marrë si precedencë edhe precedentin administrativ të televizionit Agon Channel. Tashmë kemi një precedent të çelur. Së pari fillojmë tek problematika që ka vetë ky ligj. Është i vetmi rast në BE ku një shtet europian ndërton një ligj për mediat e ndërton partia. Nuk ka as autor jurist ky ligj, as autor nga grupet e gazetarëve. Në Bundestagun Gjerman, apo në parlamentin francez, apo në parlamentin belg, çdo ligj apo shtesë në ligj që prek të drejtat dhe lirinë themelore, shprehjen e mendimit, lirinë e fjalës, apo rregullat mbi media, qoftë elektronike, qoftë ato audiovizive,
paraqiten nga grupet e gazetarëve. Ju jeni 5 gazetarë të shuar mbi 20 vite eksperiencë. Të 5 ju keni 5 portalet më të rëndësishme në Shqipëri. A ju ka pyetur Partia Socialiste ju apo qeveria për këto rregullime? Jo vetëm ju të 5, pos as ata 50, as ata 500 të tjerë. Dhe ky është rast unik ku partia në pushtet synon të rregulloj problematikat që duhet vetë gazetarët dhe grupet e gazetarëve të rregullojnë. Por të vinë tek problemi thelpsor juridik, nuk mundet një agjenci administrative të jetë të prevalojë mbi gjykatën. Nuk mundet një akt administrativ të prevalojë mbi vendimet gjyqësore. Nuk mundet një end administrativ të urdhërojë gjykatën. Nuk mundet me një akt administrativ të mbyllet një subjekt, qoftë biznesi, qoftë mediatik. Sepse dini çfarë do të ndodhë. Ashtu si që bëri Agon Channel, i cili i morin 100 milion euro shtetit shqiptar, nesër do të shkojnë 100 portale që do të mbyllen, do të pasdisin shtetin shqiptar dhe Shqipërisë do të vijë një faturë shumë e rëndë. Dhe nuk mundet sot ajo çfarë është dritarja e vetme e dëshiruar, jo vetëm Shqipëri, po sot gjithë bota merr informacionin nga telefoni, e merr në mënyrë online, e merr në mënyrë elektronike. Nuk mundet sot i vetmi ushqim që kanë shqiptarët të kufizohet në këtë mënyrë.